relativisht të shkurtër në programin tonë, kjo sepse po përfishëshim të kryonim lidhje Skype me Shkodrën konkretisht. Do të flasim për ekrani i artit, festivali i filmit për herë të parë vjen në Shkodër, do të jemi në një lidhje direkte në Skype apo jo Arjon, me Adrian Paçi dhe nuk e dim nëse ka dhe vajzën e vet diku aty pranë. Gjithsesi ti themi një herë Adit mirëmëngjes, kënaqësi të jemi së bashku. Mirëmëngjes. Regjiana ndihmon për ta dëgjuar edhe ne këtu në studion ton, në mënyrë që të kemi edhe lidhjen korrekte me të. Mirëmëngjes edhe një herë, faleminderit që jemi ne. Mirëmëngjes, faleminderit. Atëherë do kemi ndërkohë gjatë bisedës mundësin ta rregullojmë edhe audion, sepse na erdhi një moment me shkëputje, por për ne është me interes të madh të dimë më shumë në lidhje me këtë festival. Po, shpresoj të dëgjoni. Po, nëse e fiksoni diku telefonin, ndoshta është më mirë, se ndoshta ajo lëvizje e dorës mund të ja pak shkëputje. Mund ta mbështesni kudo, për ne është okay. Okay, ndërkohë që i ftuar ynë rregullon edhe të gjithë kushtet teknike që të bëhemi gati dhe një herë ne do të flasim për një festival filmi i cili vjen për herë të parë në Shkodër edhe do ta diskutojmë gjatë gjërë sot në datën 1 qershor që është edhe festa e fëmijëve, do ta pyesim Adin lidhje me këtë festival. E provojmë edhe një herë lidhjen? A më dëgjoni? Po, i dëgjojmë, po. Besoj më mirë, uroj më mirë. Po, çfarë është ky festival? Atëherë, festivali ekran është emision i ditë. Festival që përpojnë bashkë filmin eksperimental, video artin, edhe dokumentarin mi artin. Në edicion i ditë 5, ai si thush hapet në disa institucione kulturore të qytetit. E kemi natën e hapjes tek teatri Migjeni, pastaj do vazhdojmë me filma që projektohen në Muzeun Marubi, në Galerinë e Arteve në Shkodër, në Muzeun Historik të qytetit, tek një vend që quhet Vendi i Dëshmisë dhe Kujtesës, ish burgjet e kohës së diktaturës. Patjetër në Art House do kemi, që është edhe organizatorja e festivalit, do kemi një ekspozitë dhe një artiste italiane Maria Laj. Pastaj do kemi një program me video art në Buzliqenit në orët e vonat të natës. Dhe festivalit do të mbyllet me një projekcion të madhë në fasadën e katedrales Shënshtjetit në Shkodër. Pra është një festival mjaft i larmishëm. Është zgjedhur data 1 për një arsye të caktuar, sepse me sa shoh edhe duke parë programin, është një program i vonët, kështu që sot nis, po. Po, fëmijët në një farë forme përfshihen deri diku, sepse fillon në orën 18:30 apo jo. Po, fillon në orën 18:30 sot, por pastaj vazhdon për 4 ditë rresht, nga ora 11 paraditës deri në orën 6 mesditës në këto ekspozita, në këto hapësirë, pastaj kemi 2 orë familjesh të Shkodrës, të cilat, si thosh, ne ka 3 vjet që kemi këtë eksperiencën e filmave bashkohor në oborret e familjeve shkodrane. Pra, është një festival që fillon paradite dhe vazhdon deri natën vonë. Në lidhje me fëmijët kemi një workshop shumë të bukur dhe të dashur për ne, me 3 shkolla, një shkolla nga Shkodra, 2 shkolla në Itali, në Termoli dhe në Salerno, të cilë kanë punu mi den e punve të Maria Lajt, që është artisja që ekspozon në Art House, dhe në dialog me Maria Lajt, si tush kanë realizua të disa punime, dhe janë në të vërtet surprizuse, si tush punimet dhe rezultatet e fëmijëve, po edhe mënyra dhe qasja tyne dhe marrëdhënia që ato kanë pasë edhe me mësuset në ndërtimin e këtyre punime, për duke përfshirë edhe gjithë familjarët e tyre, ka qenë një eksperiencë për të vërtet shumë bukur. Shkodra si zgjedhje, Shkodra si nevoj, pse pikërisht në qytetin e Shkodrës? Po në Shkodrë, sepse ne jemi nga Shkodra, unë jam nga Shkodra, jemi shoqërisht nga Shkodra, Art House ka lindë në Shkodër, ka lindë në një shtëpi, ka lindë në projekt që tenton me bashkë dimensionin intim të shtëpisë edhe privatësinë e shtëpisë, por duke e hapur të herë mas herë kashi publikut, duke e hapur të kashi kontributeve ndërkombëtare, duke e hapur të kashi diskursit artistik edhe kulturor. Ekrani i artit është ai moment ku Art House si thosh tenton të dalë nga shtëpia edhe të drejtohet qytetit.
duke përfshi në këtë rast gjitha institucionet kulturore qytetit, përveç se edhe oborëve, pra ngel gjithmonë këtë dimensioni si tush familjar ose këtë dimensioni që tenton me babash pjesën private të jetës me dimensionin publik të artit dhe të kulturës në përgjësi, pasi pse në Shkodër mendoj që ka një arsye dhe tjetër, përveç si thosh një lloj tradite që qyteti i Shkodrës ka me kulturën, po edhe një nevojë që mendoj se ka shoqëria shqiptare për të shkuar nga një centralizim që vazhdon ta përjetoj edhe mas diktaturës, si thosh, duke mbledh gjitha aktivitetet si politike, si ekonomike, si kulturore, si diplomatike, të gjitha në kryeqendrën e vetë në Tiranë. Mendoj që Shqipëria ka nevojë për ta shfrytë pak Tiranën edhe për të drejtu vëmendjen kashi atyre që mund shumën disi periferi të vendit, por që faktikisht si tush kanë potencialitet për një jetë të paktën kulturore në rastin e Shkodrës. Çfarë pritshmërisht keni nga ky festival? Si e parashikoni ecurinë e tij? Atëherë, Art House ka lindë me dëshirën për të kriju si tush raporte dialogu të thellë dhe disi intim me publikun. Pra për këtë është si thosh edhe kjo dimensioni i shtëpisë, pra dimensioni që mbledh bashkë 40 vjet, 50 vjet në një diskutim disi të thellum i artin. Festivali gjithmonë është ai moment ku ti tenton të kesh një publik më gjatë, të kesh më shumë njerëz. Fakti që këtë vit dhe kemi shtrinj festivalin përveç se në 2-3 institucione që i kishim më përpara në gjitha institucionet kulturore të Shkodrës, mendoj që kjo do ta përfshijë qytetin në një mënyrë edhe më të madhe dhe prishmëritë tona janë që publiku të vinë, publiku të jetë masiv në një farë mënyrë, por jo për këtë masivitet ai duhet të jetë më pak i vëmendshëm, shpresojmë, sepse produkti që ne jemi përpjekur të sjellim është një produkt shumë i rafinuar, është një produkt si thosh i sofistikuar i artit. Pra nuk është thjesht me kalu kohën ose thjesht për divertiment, po është një produkt që ta provokon mendimin vazhdimisht. Edhe ne shpresojmë që publiku të përgjigjet me entuziazëm. Si entuziazmi që ne kemi. Edhe një të pyes, si erdhëm ke ideja për ta krijuar këtë festival? Po, ideja për të krijuar festivalin, si thash, lini nga nevoja që aktivitetet që ne banim në Art House ekziston qysh në 2015, pra janë 7 vjet. Aktivitetet që banim ne në Art House, fakti që Art House i hap të dyrët e veta, dyrët e shtëpisë, për publikun, nuk mjaftonte. Pra ajo ishte shumë mirë, shumë si ishte, po kishte edhe një nevoj që ne t'i drejtoshim qytetit, jo duke e thirrë qytetin mbrenda shtëpisë, po duke shku ne tek qytetit. Kështu që ideja ishte për të nërtu një program ku ne përfshinim qytetin në mënyrë më direkte. Është një program, është një koncept, thatë mirë 7 vite, por është Shkodra për Shkodranët, janë shtëpit e Shkodranëve për Shkodranët, apo janë shtëpit e Shkodranëve për Shqiptarët? Janë shtëpit e Shkodranëve për Shqiptarët, por dhe për nërkomtarët. Thush, ne kemi pas mësafirë dhe nga bota, kemi mësafirë dhe nga bota, pa tjetër presim mësafirë nga Tirana, nga Kosova, nga Vlora, nga Korça. Shpit janë të hapuna, institucionet janë të hapuna, njerëzit duhet nështë të tjenë kurios edhe tjenë më pak për tacë, sepse Shkodra nuk është shumë largë, me gjithë se rruga akoma ka probleme. Por unuroj që njerëzit të vinë këtë ditë në Shkodër, në ditë të nëryshme, kemi program mjaftë, si tush, të nëryshme. Të larmishëm. Sa ditë do të zgjasë dhe njerë festivali, a i njësë sot në mbrëmje në orën 18:30 dhe vazhdojnë? Maron të shtunën. Vazhdojnë deri të shtunën. Të shtunën e mëdhim me një film nga Roland Sego, i cili sa po fitoj, e qmimi Nastro d'Argento në Itali, kemi një film Il Buco të Michelangelo Framartinos që fitoj edhe e qmimin special të juris në festivalin e Venecijës. Pra kemi produkte shumë të mira dhe urojmë që njerëzit jenë kuriozë dhe të vinë dhe të
shojmë të filma. Hyrja është e lirë. Shkodra ka një binjakzim goxha interesant me Italinë, është le të themi takimi i dytë që kemi në sensin figurativ me Shkodrën, kemi patur një vajzë e cila na ka prezantuar dhe ajo një koncept ide shumë interesante e cila u vendos dhe u bë reale në qytetin e Shkodrës, pikërisht lidhej me filmin. Ju gjithashtu keni art house-in po prap me elemente dhe me emra që vjen nga Italia. Ne e njohim pak historinë dhe sigurisht Shkodra ka një lidhje të vjetër me Italinë, po si mbahen këto marrëdhënie me këtë shtet? Atëherë, fakti që unë edhe ime shoqi jemi qytetar italian, jetojmë në Itali, e bën këtë marrëdhënie disi të natyrshme, pra jo shumë të jo të sforcuar, fare të sforcuar. Fakti që Shkodra ka një traditë marrëdhënie me kulturën italiane. Në vend të Italisë jetoni? Në Milano. Milano. Edhe kjo e ban disi natyrshëm, si thua, marrëdhënien me Italinë. Pikërisht festivali zhvillohet edhe në kuadrin edhe të javës italiane të kulturës, megjithëse kjo ishte një koincidencë që ne nuk e kërkuam, po qelloi dhe ishte një koincidencë e bukur, por unë theksoj që festivali ka artistë të tjerë shumë të rëndësishëm, kemi një artistin nga Amerika, Sharon Lockhart, kemi videoprogramin nga Berlini, Video Art at Midnight, kemi një artist belg, Francis Alice, që ekspozon tek muzeu historik, kemi një artiste palestineze që jeton në Londër, Mona Atum, pra kemi një artist francez, regjisor francez, Jean-Gabriel Perio, pra kemi një lërmi artistesh, kemi një seksion mjaft mirë me video artin dhe me filmin e shkurt shqiptar, që do të ekspozohet si në galerin artë dhe qyteti Shkodrës, ashtu edhe në muzeun Marubi, po edhe në një nga oborët familjeve shkodrane. Pra si tush jemi përpjek të bëjmë bashkë artist shqiptar, produkt shqiptar, me produkt shumë të mirë ndërkombëtar, artist të ri, me artist shumë të konsoliduar, artist që kanë hyrë në historinë e artit në formë të tillë. Pra në këtë pikpamje festivali është mjaft i larmishëm, edhe shpresojmë që edhe përpjekja të jetë mirë nga publiku. Dhe ne urojmë që të jetë sa më i pasur ky festival që starton pikërisht me datën 1/6/2022, pra me datë 1 deri me datë 4 nëse nuk gaboj, nëse po e them. Po, deri ditën e shtunë. Kështu që ka kohë kushdo nga ne, edhe sikur të jetë nga larg, këtë doja të thaj, edhe sikur të jetë nga qytete më të largë ta se sa Tirana, që është vetëm një orë gjysmë larg nga Shkodra, ka mundësi të shkojë dhe të gjej veten e vet edhe në fundjavë për të ndjekë pak art. Edhe mund të them që për ne vazhdimisht në Artaz është një kënaqësi e veçantë kur kemi mysafir nga Vlora dhe nga Korça ose nga Gjirokastra, fjalëres kur e dim që vinë nga larg na bëhet çefi dhe më shumë. Faleminderit shumë juve që keni qenë në lidhje direkte me ne. Ju urojmë një ditë të mbarë dhe shumë suksese me festivalin tuaj dhe urojmë të takohemi përsëri në projekte të bukura. Gjithë mirë, faleminderit. Faleminderit gjithë. Përshëndetje nga Tirana. Ne ndërkohë po prapë nga Tirana do t'ju përshëndesim dhe ju që na shihni përmes ekranit ton, sepse në këtë çast do të shkojmë në pak muzike dhe besoj publicitet Arjon, sepse në pjesën e fundit të programit do luajmë mënç. Okej, okay, do të kemi gjitha kuptimet e fjalës. Do të kemi vajza dhe djem. Hajde të manaxhosh kalamajt. Jo shumë të rritur. Hajde të manaxhosh kalamajt. Kështu që me siguri në ato programe ndoshta janë më të bukura që unë do mbaj mend të paktën nga ky emision televiziv. Programet ku kemi patur të ftuar fëmijë sepse janë super të çiltër, super të sinqertë. I tregojnë gjë, dhe ndonjëherë janë edhe pa komplekse fare, ëh, kur vjen puna për të shprehur. Kur një format moderohet nga dy kalamaj, edhe qënësia e plot me ta është... Ke nga shkon, nuk ke nga shkon. Kështu që vetëm në pjesën e fundit do të kemi mundësi që të kalojmë bukur me fëmijët, ndërsa ne do të lidhemi edhe me Enkin, e cila ndoshta sot... Jo, me Enkin jo. Pse? Po, bishë ka pa tjetër që po... Enkin ka bebin ke barku. Pa tjetër që po, me shumë kënaqësi do të lidhemi pas pak edhe me Enkin që nga qendra e Tiranës do të tregoj pak opinionet e shqiptarve në lidhje pikërisht me këtë ditë të veçantë për ne. Kthehemi pas pak.